399 persona janë dënuar nga gjykata rrethi I gjyqësor Lezhë gjatë vitit 2018, 17 prej të cileve janë femra. Të dhënat janë bërë publike nga kryetarja e gjykatës Ornela Naçellari, sipas së cilës numri më I lartë I dënimeve të aplikuara është deri në 2 vite dhe gjithse janë 283 raste të tilla. Gjithse janë dënuar në vitin 2018 399 persona. Gjykata gjithashtu në disa raste ka vendosur pafajësi në 2 të tilla, pushimin e çështjes në 5 raste të tilla dhe mos kompetencën në një rast. Ajo që është interesante për sa I përket llojit të dënimit, pra referuar dënimit me gjob apo dënimit me burgim, nëse vren të dhënat e mësipërme, konstatohet që numri më I madh apo dënimi më I madh I aplikuar gjerësisht nga gjykata e rrethit gjyqësor Lezhë në vitin 2018 është ai me burgim deri në 2 vjet. Dhe gjithsej janë 282 raste të tilla. Më pas vjen dënimi me gjob, ku janë 94 raste të tilla. Të dhënat e gjykatës tregojnë se organet e drejtësisë në Lezhë kanë vepruar mjaftash për ndaj personave që kanë kryer vepër penale, duke I shpallur fajtor dhe dënuar ata. Kjo shihet si një mënyrë e mirë për të minimizuar veprat penale që kryen nga persona të ndryshëm, të cilat janë shtuar ndjeshëm gjatë viteve të fundit.